Nuk është as pak e çuditshme të shihen tensione në kuvende dhe përplasje mes deputetëve dhe ministrave kësaj rradhe. Në fakt, këto tensione kanë ndodhur në seancën plenare të Parlamentit Afrikan në Ghana. Mediat e huaja bëjnë me dije se një përleshje masive shpërtheu mes deputetëve dhe zyrtarëve qeveritar mbrëmjen e SH-s në kuvendin e Ghanës, përderisa po zhvillohej debati për një taks ndaj transaksioneve ekonomike. Çështje që i ka për çfarë ligjvënësi taksa prej 1.75% e cila do t'i prekte pagesat e kryera përmes telefonit është kundërshtuar ashpër nga opozita që nga muaji i kaluar kur u propozua për herë të parë dhe ka mbajtur pezu miratimin e buxhetit kombëtar, ndërkohë nga pamjet e mediave të huaja botërore duket momenti kur deputetët vrapojnë drejt foltores pasi kryetari Alban Bagbin sugjeroi se taksa do të debatohet dhe do të votohet sipas një procedure të përshpejtuar. Ministri është sulmuar me grushte dhe shpulla, ndërsa të tjerët mundoheshin që t'i qetësonin personat gjatë nxehtë.